Telefona, janë ftoft njerëzit, nuk e di çka po ndodh. Mirë, po du me mrrit të një iniciative jote kur ke qenë studente, që ke kërcnu me vetëvrasje për të reformu. Jo, s'është vetëvrasje, mos të kesh kuptojmë në opinion. Është altruizmi, altruizmi është shkalla më e lartë e vetëdijes kur ti flijon jetën tënde mi bo mirë masës, pa dres. Flijon jetën tënde. Jetën tënde. I vjen me thonë vetëvrasje. Jo, zemër, s'ka të bëj me vetëvrasje kjo punë. Po, mënyrën se si e kam kërku, mundesh të me thonë. Unë, për reforma në arsim, kam punu për klasës pa shkollë fillore. Shumë interesant. Katër shkronja nuk mi kap këtë truri, nuk mu isha mi mësu. Edhe nxënësat kur nuk din diçka janë pak knaqun edhe kërkojnë dim prej shoqeve të bankës, shokëve që i kanë rreth në bankës. Cilat katër shkronja? Nuk më kujtohen tash për momentin, se babi më ka mësu shumë edhe në gjuhën shqipe me nanën, po matematik më ka mësu baba, se baba e ka pas normalen pa përfundue, se i kanë vdek prind, s'ka arrit me përfundu, më duket kush e ka kry normalen. Janë si sot doktorat shkencës, kështu një krahazaj. Më fal.